Part. Kemi hyrë në hapësirën tonë sportive, e si çdo mëngjes atë ndaj me kolegun Dritan Lundra. Mirëmëngjes Dritan. Mirëmëngjes. Ë lajme të bukura, por edhe të trishtuara në të njëjtën kohë. <laughs> ë um, komtarja e Kosovës, e cila ka marrë dritën një shile për të luajtur aktivitete ndërkombëtare nga FIFA, uh, duket sikur normalisht po planifikon stafin e saj. Loret Sadiku, një nga qendërmbrojësit, një nga mbrojtësit më të mirë në Suedi, ë refuzon Federatën Shqiptare të Futbollit dhe thot që pres ftesën nga Federata Kosovare e Futbollit. Mediat angleze thonë që janë jemi të sigurt, janë nuse të tipit të imazhi i, i kontares kosovare. Pra, nuk mund të kishte ambasador e, më të mirë. Patjetër. <laughs> e e para duhet përgjigjur absolutisht të lënia nga FIFA për të zhvilluar ndeshje miqësore. E dyta Kosova ka futbollist, ka për kundra zi ka shumë futbolist, pra të një të një veprim mund të bëj dhe Shaqiri, një primu të një veprim mund të bëj dhe Granit Gjaka, një primu të një veprim mund të bëj gjdo loj futbolist i tjetër, që i ka pashaport kosovare, për të luar të me komtare e Kosovës. Lërën së është një futbolist jashtë është i ri, mm uh -hmm. -huh. dhe ka konet mjaftushme për të luar të me komtare e Kosovës. Problemi i dytë është që Kosova nuk do të marrë pjesë në eliminatorët e Europianit 2016, pra ngelet për botërorin 2018. Për, si për të veshur si me kompanjë. Të dyta janë ndjem të rinj, kështu që tyk të dy mund presi, të presin, mund të presin me prins, Ka dhe diçka tjetër. Tashmë këta futbollistë Kosovar të cilët nuk luajnë Luajnë për kontarën e Suedis apo për kontarën e, e Shqipërisë, Zvicrës apo të kontarëve të tjera të Europës, ka në drejtë të vishen edhe të luajnë me komtarin e Kosovës. nëse realizohet një gjë e tillë, unë e i bindur që Kosova shumë shpejt shkon në kampionatin botëror mm uh -hmm. -huh. 2018. Mm uh -hmm. -huh. të gjithë lojtarë cilësor dhe i gjenë një moshë vërtet të, uh -huh. të pjekur dhe të aftë për të luajtur. Më pëlqeu dhe batuta e Hashim Thaçit, kryeministrit të Kosovës në Facebook, i cili thoshte shum, shumë shumë shpejt topin e art mund ta mund ta fitoj dhe ndonjë kosovar. <laughs> <laughs> topin e art mund ta fitot edhe pa qenë kosovar. <laughs> megjithatë, megjithatë është diçka mjaft pozitive, që do të parë me syrin e pozitivitetit, sepse kanë dëgjuar gjatë kësaj kohe një lloj trishtimi në ambientin sportiv është e kuptueshme, është Është e kuptueshme një lloj trishtimi nga ana e tifozëve kuqezi apo e tifozëve shqiptar që ta lojtarët do kemi dy do kemi dy kombëtare. Dy kombëtare, dy tifozëri kuqezi, sepse një lloj do jenë qoftë për Kosovën, qoftë për Shqipërinë, siç vini kosovarët bënë tifo për komtarën tonë në Shqipëri, kështu mund të shkojmë dhe ne drejt tipa për absolutisht të drejtë. Më bëri i pështypje dritan informacioni sipas së cilit Lazio sërish bën një lojë të mirë dhe mbi të gjitha e Trit Berisha e ruan të paprekur portën në të gjitha ndeshjet që ka luajtur me përfaqësuesin e Lazios. Sigurisht që është sukses i mbrojtjes dhe i gjithë ekipit, por kjo tregon që Lazio jo vetëm që s'ka gabuar, por ka bërë një nga gjetjet veta më të mira ke blerja e Trit dhe nuk po ndihet shumë mungesa e, uh, Përvirek, e Marketi. Uh, problemi futbolli si çdo vend tjetër do, fatin. Mm -hmm. do të fatin. Duhet të kesh edhe fatin brenda. Askush nuk mendon se Trit Berisha do të ishte portier titullar me Lazio. Ndodhi që u vra mm -hmm. marketi u dëmtua dhe Trit Berisha po luan dhe po luan mjaft mirë me mm -hmm. skuadrën e Lazios. Uh, sipas gjitha gjasave marketi vitin e ardhshëm do të shitet pra do nuk do të jetë me portier i Lacës dhe Berisha ka të sigurt vendin si numri 1. Një lëvizje e zgjuar e Igletares i glitare, se cili natyrisht ka blerë tretë birishun për back uh, ero dhe shit marketi me shifër mm -hmm. të respektueshme. Uh, duke qenë se jemi tek portierët, më bëri përshtypje deklarata e dijshme e Gianluigi Buffon, portieri i uh, Juventusit dhe të përfaqësueses, ai u shpreh, Antonio Conte është uh, i ngjashëm me Alex Ferguson dhe është një uh, trajner i cili duhet të uh, ketë situash ko zgjatjen të njëjtë me atë që bëri me revolucionin dhe me revolucionin e një njëpasnjëshëm që bëri uh, Ferguson tek Manchester Manchester United. Do të thjesht e vërtet, ë mos harrojmë që Juventusi është e vetmja është e vetmja shoqëri ose i vetmi klub në Itali që ka kaluar në modelin britanik, mm -hmm. ka bërë është e vetmja skuadër që ka stadiumin e vet, ka zgjidhur mënyrën e menaxhimit të klubit alla e, Ferguson dhe njeriu i dur përderisa është 3 vjet e rriesh kampion, mm -hmm. pse mos jetë Antonio Conte mm -hmm. për ta bërë një gjë të tillë. Ka gjithçka Juventus, një Juventus, Digi Buffon nga ana tjetër është ju edhe për katër vjet të tjera kontratën me Juventusin, pra për jetë Juventus ashtu sikurse dhe Kelini, mm -hmm. të dy së bashku quhen për jetë Juventin, ë ka bërë të gjitha, ka marrë të gjitha masat që Pogba mos largohet nga Juventusi, madje vetë Pogba deklaronte unë të kthehem tek Manchesteri. Ata ishin të verber të akur më shqiten, mm -hmm. mund të këthej mund mm atje -hmm. të një, plëtsisht e vërtet, Zidane thotë Pogba shumë shpejt do fitoj topin e artë, pra kemi një skuadrë e cila Edhe në, në qovë se nuk, modenim, nuk është në kulmin e saj, është në dret krijimit të saj. Mos arrojmë kërë një si barë një më një të loj projekti, para 5 vjetës me në krye Vangal, Asku shumë përdojnë që pas 5 vjetës bari dhe ishte në këtë gjëndje. Vendu se ka njësër këtë projekt dhe shumë shpejt do tjetë në qatinë e Europës. <të> Uh, ndërko, duke qënë se jemi të këfutbolu italian, uh, Sedorf uh, zbarkon sot të mërkurën në uh, Milano. Dhe fjallia i ti është, askush nuk mund të i thot jo Milanit, askush nuk mund të i thot jo Berlusconit. Pa tjetër, edhe në 18.20 zbret në nesër me rezultarisht mm -hmm, në dretimin e Milanit, kam një, një raport të shkëllqyër, thot, me Berlusconin, kam një raport të shkëllqyër me këtë shëqëri, me këtë klub, në 10 vjet kam fituar 10 trofe me Milanin, dhe shpresoj që shumë shpejt të çojmë Milanin në mm -hmm. aty ku kam qenë ku luaja unë futboll. Pra, më tërë ruqy... pra, n një zgjidhje e cila brenda familjes së Milanit. Mm -hmm. Është pikërisht ky element që nënvizoi edhe Carlo Ancelotti, trajneri aktual i Real Madridit, i pyetur pikërisht për Sedor. Tha, është lojtar shumë i zgjuar, është lojtar që e nje mirë Milanin, është milanist dhe si i tillë i uroi të njëjtin një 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 sukses si Sakit dhe uh, dhe Capellos pak e guximshme, më shumë inkurajuese kanë përshtypur. Më tepër është inkurajuese, normale, Ancelotti ka qenë vetë trajneri, i Milan. Milanit dhe ndjek me vëmendje çfarë ndodh tek skuadra e Milanit, është gjë më normale që Ancelotti i jepë një urim të tillë Claren Zeder. Mm -hmm. Sipas një sondazhi të bërë nga La Gazzetta dello Sport, a ishte Zeder zgjedhja e dur, 80% e atyre që kishin votuar ishin që po. Mm -hmm. Zë okay, Dezer do ka optimizëm në fillim të në... karrierës së re që ka Clarence Seedorf. Ëm um, duke e ndjekur me vëmendje jo vetëm aktivitetin e topit të art, por edhe e, për atë që e, u zhvillua para Quintave, më të roqi vëmendjen replika që e, e, Zlatan Ibrahimovic zhvilloi me Jurgen Klopp, uh, trajnerin e ja, Borussia Dortmundit. e shkeli Jo, ishte takim dhe u takuan dhe bashkë biseduan, folën me njëri tjetrin dhe ideja ishte që kur do të vijun tek Dortmundi, nuk të marr dot tha ai me vlerën që ke unë për ty viluaj edhe falas. U dhe, U për ty vi viluaj edhe falas dhe të dy së bashkë do fitojmë shumë trofe. Po. Ishte vërtet një diçka një, <sharp> një për batutës. Për batutës nuk të dhik, dhi, e di, ka ndodhur ka diçka? Ja, nuk besoj të ketë. Nuk ka Dortmundi fuqinë e shejkëve ja, të Paris Saint-Germainit. Shumë shpejt Wolfsburgu do bëhet skuadër shumë e frikshme në Gjermani për sa i pret anës financiare të klasim. Por Dortmundi Ibrahimovic është një zgjidhje pra për të dhënë një lloj si themi karizme mm -hmm. kë, Jurgen Kloppit, pra për t'i treguar që ti je trajneri më thon për ty vi luaj dhe falas. Është një vlerësim për të. Dhe së dy së bashku do fitojmë shumë trofe. Mm -hmm. Është fakti Ibrahimovic ku ka shkuar edhe kampion. Kjo është vërtet. që i ka ndruar më shumë skuadra dhe kudo që ka shkuar, po ka shkuar kampion. me ekipe elitare apo me kampion me Ajaxin, ka dal kampion me Barcelonën, ka dal kampion me Juventus, ka dal kampion me Interin, kampion me Paris Saint-Germainin. Pra Është, është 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 kampion i Është absolutisht. Ëm uh, ndërkohë, uh, duke qenë se uh, u fokusuam disi te kampionati italian dhe me plot drejt uh, presidenti i ri i Interit, uh, Tohir Indoneziani Tohir, më tërhoqi rroqi vëmendjen me deklaratën që bëri. Ne kërkojmë lojtar uh, 24 deri në 26 vjeç uh, dhe uh, nuk uh, nxitojmë për të marr titullin dhe tituj uh, më njëherë, por uh, kërkojmë ta pjekim të skuadër që uh, mund ta ketë mbas 2 apo 3 vitesh. Diçka normale nuk mund të pretendoj Interi i pyetur për ata që kanë sjellë treshën magjike për atë fitoren e trefishtë të kampionatit italian, kupës së Italisë dhe Champions Ligës, thotë un kam respekt për senatorët, por ata duhet të lëshojnë vëndin. Bëjt fjalë për Militon, bëjt fjalë për Samuel, bëjt fjalë për Zanetin, të mm -hmm. cilët janë në, në fundin e karierës Më të tyre. Dhe shumë e sakta që thotë të tohirë, do uh, përqendrojme të këtë në mënyrë që pas 2-3 vetës të, të ngrejmë një skuadrë kompetitive. Mm -hmm. Dhe është një periud normal, e është një periud normal, e kumbacioni, për të ngrejtur një, mm -hmm. një skuadrë. Kuptohet qa do mbëm para sepse Inter nuk do në Champions League, por ama do krijohet një bazë për të ardhmen. Ëh, mm -hmm. uh, ndërkohë uh, në nga të paktat ndeshje të, të, të luajtura, sigurisht që më tërhoqi vëmendjen fitoria e Atletico Madridi 2-0 ndaj Valencias, një ekip jo i lehtë ky, uh, dhe Atletico vazhdon performancën e, e saj në Breslancë. performancën e uh, tjerë do të themi. Mm fiton 2 0, tre ndeshje tregola shënuar nga një prej talenteve të rinj të skuadrës siç është Godin. Interesant është fakti që të paktën për 2013 në Diego Costa ende nuk ka shënuar dot gol, mesa duket të në momentin që pranoi të bëjë spanjoll ka humbur shijen e golit, mm. nuk është më ai që ka qenë në fazën e parë ku kështë e shënuar 19 gola për skuadrën e Atletico Madridit, megjithatë rikthehet. Rikthehet uh, Simone, thotë diçka shumë interesante. Skuadra ime thotë luaj një lojë në PlayStation, jam shumë shumë i mrekulluar nga mënyra e lojës së skuadrës. Është një plotësi të drejtë, një ekip i cili rivalizon me uh, dy e, uh, ekipet më të mira të kontinentit. Patjetër. Dhe fitore me Valencia, cilë është një skuadër e mesit të klasifikimit, por është vërtet e vështirë për të mundur. Dhe fitore ishte vërtet mjaft mbresëlënse e Atletikos. Falenderoj dritan për informacionin. Shkëputemi të nderuar dëgjues dhe rikthehemi rikthehemi pas pak në transmetim direkt.